O, pasha, më pas po dje. E ti, na lusha një farë komandire. Rap, rap. Që mi besu as vetës. E qa, tap, tap. Ja nëse më dri, si thu, pra s'mi... Fort më dhemshin, e po edhe mu keshke fort, po s'mi po nola, fort ju mojt. Pse bre, çka kanë bo? Po... Qërë, me këshyrë hallë, hallë, jo edhe qaqa, vëdin, po, diqysh, e lypin me këta, se qërë me punëtor, t'ja vjep gishtin s'ken, ai ta merr gishtin, rrap dorën të merr krejt. A mi po, kështu që le të din pak të të në, A që? Le, le, mos e tepro se mirë po ecin punë, mos u ço pesh. Punëtorin do të me trajtu mirë për me pas sukses në biznes. Po, në Suedi, po. Në Kosovë, e tipe. Qërë majmunat, që që ndrojnë venet e punës ken. Qysh më në mi besu tani? Që kjo, kjo kondesh me konë këtu qërë sot. Që fiskultur të bo? Ku, ku, su met njeri me akti shpinë, ku në s'ken pasha Zotin. Që, kur një punë s'ta kryn që shdohet. Që, e shqiptar. Ti një herë kështë deshe mi shumë Turki, mi shpërbly? Turki? Jo, lu, shkam. Ta Turkin, që aty se në Turki mund me po. Në seriale, ato të sultanit, që të vjetërën. Ja, s'bën se ke dëmtu. Punë e madhe.